Ova opomena je na makedonski jazik i Vojvodina ne se знае дали овој налог ќе биде и на албански јазик. Министерот за внатрешни работи Панче Тошковски изјави дека истата ќе биде согласно закон. Aktualisht njoftimet për kundërvajtjet e kryera nga sistemi Safe City dërgohen vetëm në gjuhën maqedonase, pasi procedura ndodhet në fazë testimi, deklaroi ministri i punëve të brendshme Pançe Toshkovski. Sipas tij, me fillimin zyrtar të sistemit në shkurt, të gjitha procesverbalet dhe njoftimet do të dërgohen në përputhje me dispozitat ligjore, pa saktësuar konkretisht nëse do të jenë edhe në gjuhën shqipe. Sigurisht me fillimin brenda kuadrit formal nga data 1-2, sigurisht se procesverbalet që i kemi do t'i dorëzojmë në përputhje me ligjin. Toshkovski theksoi se aktualisht njoftimet dërgohen vetëm në gjuhën maqedonase sepse është bërë zgjidhja më ekonomike dhe më praktike teknike, e cila u mundson qytetarëve të marrin informacionin bazë. Shqiptimi i gjobave për shkeljet në trafik do të fillojë nga shkurti e jo nga 1 janari siç ishte paralajmëruar më herët. Përveç Shkupit, Kumanovës dhe Tetovës, sistemi do të jetë në funksion edhe në korridoret 8 dhe 10. Sipas institucioneve përgjegjëse, kjo shtyrje vjen për shkak të nevojës për kontrolle teknike shtesë dhe për përputhjen e procedurave ligjore.